Derës. Si të kam? Mirë, mirë, për si jeti, e të mërzit. Ke po lek. Ja. Bravo. A si lloj leku, Po mo, a si lloj leku. Ka zëve qunave që dhe më thonë kur derdhet kafja. Për zotën, disa kanë bërë derdh me vetë, apo derdh pa dashje. Do më thonë liri, liri. I, atë kanë thonë në gjonë? Po, më prunë në Berlin, tani pres me shku atje me pas zyzet. Atje ku je denoncu. Po. Që po Ma mirë, ma mirë, ma mirë. Për zotin, hequ, që e kena Bani pyet like, me qenë, bani like, se i nuk thash, shkruan. Ultit, i thash, Ultit, tha i kam shkryt Selës, thash, pyti herë Selën, pyti herë Selën, tha, s'ma përgjigj. Sela është në çfarë quhet ajo? Hamburg. Pa, në Sela është në mrena. Po. Hajde i shkrujt Selës, aj. Nuk ka WhatsApp, nuk ka TikTok, ajo është më i meçëm son. Okej, po. Ka vetëm TikTok, ai nuk ka budallë me hi në TikTok mo. Në një i meçëm shumë. Një, po. Hajde, inshallah, kushë, që më të thonë, unë s'kam që më të thonë, si që ta thonë gjithë, inshallah, sa më shpejt për jashtë, s'kam. Mos e vën trunin o ba, ne 10,000 euro Me shumë, mos e pyet, çaj po. kryet. Ja, për dem 200 euro, mos më ndro me kanë, për 10.000 euro, aty, e di se s'jam të ka. Po të rritë zotit se baj lojna se për zotin të natë mira të zotit i kam vesh të baj shaka. Për 200 euro, për 200 euro për respekt, ma jep emër mbi emër, pas ti nisa për 3 minuta të kam bëjsh. Mos e vrit trunin. Pastaj, pavarësisht se atje s'ka shanse me të punë kush kështu në lek, se duhet me boj herë do bandimin e ashtu e kështu Po e. prandaj thuj 10,000. A me thonë ka? Nuk Jo kusha, heka, nuk o jam të kusha rinja, jam në pata, Berlin. unë o kusha pata një goditje të fortë. A? Pata, kam pas prej kamën, kam qenë një javë ke ushtaraku në spital. Që të thonë, po më vjen keq për zotin më. E pata Uj, ju prej kom një thonë gjam unë. që di, e pata lasë. U ju kom thonë unë, ton lek si këna më në TikTok i laqe burr këna për t'i bo. Krejt lek që këna fitu në TikTok. U i laqe burr këna për t'i bo. Ja, më kanë nem plakat në Francë, më kanë nem plakat. S'këna më ja po hori, no hekër. Më kanë nem plakat në Francë. Në Mateo, për zotë. Nuk e zë për nderit. Masi, ty zotë. Po që unë këta e kam rraf Ku je, jashtë, jo Shqipëri? më mbujt. Po, më leqem, në shtëpi. Pa i shumë tu dal po ai A ka fare. shqiptare apo? A ka, Po, a më ka po, shqiptare? ka gjerman, shqiptar, ka dhe italian shumë këtu. Nas. Po internet na kam dub, Po, të shputët ka herë, po s'ka gjë. S'kam që baj për zotin. Falnes, falnes, ju njerëzve të mirë rujt zoti pozitiva, ju negativa mos e rujt zoti. Po quna, gjithsesi, është adresa e Ronin, boni ftesë. Jeni 600 veta, boni ftesë gjithë. Se aty e gjetë. Mateo të zotë. Mos e vrit tonë. Në Gjermani. Në Gjermania. Në Gjermani. Yes, e ka. Hamburg. Berlin. Të ta lidha zhibet, kush më gjujti o? Je në Berlin, ku je në Wolfsburg, Magdeburg, Braunschweig. Po, Gjermani, në Berlin. Më fal. Jo, të marrë. Bravo. Edhe mos më shit mendë shok se kam dhënë mandarina gjithçka, kena edhe banane. Ha, kena banane. Kena kiwi. Kiwi kena. Kena gjithçka. Molla, dardha. Ta lidhi zhive në shë. Kështu se s'kam qef me pyet shumë, ba, erdhën në të morën, erdhën në të morën apo e dishit para? Është mandat internacional. Sepse akuzën e kanë bërë sikur e kanë rrahë me armë, po rren ajo dhe sa të spjegohet dalim. A kupton? Sa spjegohet, faleminderit të kush e zoti, faleminderit krejtve ju zoti, e këna kallaj me mujtë pjegjuhet. Për kë nuk e di për kë në shok dhe kanë akuzu për tentativë vrasje, për një rrahje kanë kthy tentativë vrasje. Sa të merret vesh se sa përdor arma sen vesh grushta edhe na lirojnë. Kot. Me të qitë punë. Po nëse punën dhe shteti da mund merrem, shteti jo me i forcën. Po normal. Mos provokat rrytë zoti. Kam qenë unë mi zot në Berlin, burg në burg zhvaj. Freku sho. Faleminderit ju rujt zoti. A, janë, e, ja që tonë gjerman, tonë gjerman të më shkrujt, po s'kuptoj mua, nuk kuptoj. Faleminderit, Allah. Gazet. A, qeth, më mirë. Por zotëm ka qeth njoni sot, krejt keq. Mrapa, mrapa erdhim qethi e tjetë krejt mirë. U qona po ti dhe dak pali. Mia. A. E, po, e, Kjutin, po kës. O kush më qethi njoni shumë keq sot. Edhe erdhi një apo një shqiptar, një gjerman zriti më la thonë vi, erdhi më ka qeth më mirë se jashtë, për zotën. Një shqiptar prej Halme. E, gjëmu, më thot njoni, o la qonë, thot, kam bon, thot, 6 vjetë burg, thot, maroni me qemë të banë është marasi. Hë? Është marasi, thot, është marasi. Arabi? Marasi në Gjenova, në burg, Marasi. Në burgu Gjenovës. Jo, të betohem në zotë valla. Ma, ok, jo, po, po, jo. Jo, shumë, po të kanë tro rrobë. Bajnë kesh dhe me njojnë burgjet. Po ka, sa s'ka di dhe fare. Çuna, shkurt më beti, kjo është në burg, jo dhe si që e marasi, si në Gjermani, burgu, burga, kështu që inshallah Jo, jo, më shpejt nuk s'keni nevojë me me kanë Maraci. Maraci është burg i mirë. A burg me gjithë qytetet, hinë senet lirëshe me kështu. Respekt i rujt zoti, faleminderit. Sa bet jeni në dhobë. E katër veta. Po çuna ju prap. A di pse fol? A di pse fol? Tap, tap, në burgun itali, nga që ato fol televizor italisht edhe ai italisht me Arunin. Po ka italian sa duhet ti. Ha? Po nga që ato fol italisht ti, pra ne thonë jemi Itali. Po, më po ka italian. Sa dush ke. Po në Gjermani kemi shumë italian më se gjermanë. Në Itali ke më shumë italian, në Gjermani ke më shumë italian më se sa gjerman. Po. E kur s'din gjermanisht, çfarë do të bëj unë me gjerman do? Kam një shqiptar e dy gjerman, dy italian. Ma mirë. Kushu, mirë mbrama Paulin. Ja të u bën luftë jo. Po që do të rraj ato, po s'do të kuptoj, po edhe në qoftë se të rraj, unë çfarë po do ty me ditë gjërat mia, po unë kam thënë s'rraj kurrë, veç kur s'ty s'të intereson më po. Kur më pyet gjëra personale të rraj. Çka po duhet ty se për shembull dëgjona imësisht. Jo, mërë, do të janë. Pa, pra, Paulin. Ku ti gjonë që u bon, po që s'di gjonë moli. Nuk e di që u bon. Çka u bon, kus? Ha, kush e ma ti, e di se du një ditë kretë. Por ke, ta më një. Po ti e di pra se du një ditë kreta këto. Bish ka i herë të ngec, ka i herë. Po, varet. Okej, o figjur se po në atë. Apo jena një me një? S'ka gjë, jo, hik, vazhdo se do më futë me tjetër, se ke shef me kalu në kohën. Jo, Për mu jo, rizat nuk duhet. kam follow, gati ka kanë. Nuk kam follow, Për nuk mu ka kanë. rizat duhet. Atë fus në tjetër që më follow. Natën. Natën, Mirë, të hik, ciao, hajde inshallah. Inshallah, inshallah sa më shpejt të shtëpia, ciao. Faleminderit, të rujtë Zoti, ciao. Mirë, Zot. Dhe dil ti se mos më bani këtë telefon. Basha ditë që kam raunë mrena liru e që. Kush e jam? Që bona mrena, se di kush e i pafajshëm. Burg politik. Ku di më? Po ti? Jo, më va, nuk kam të rresin, jam në kërkim ndërkombëtar, ka kërku Gjermania, nuk kam lidhje me çështjet e Italisë. Po, më kanë jam nagër. A më bëjnë pa shaka, apo se më beta këto, po. Po inshallah, shok mirë. Se di kush e gjujti këtë faleminderit, se më të po po më jep me vonesë. Apo, Albano. U, Albano Tropoja. e. Ku je, mër, kush e pash zotën? Si të kam? A je mirë? E shkajt edhe kështu Albano e sa liruar. Dy ditë para se vra mrena është liru kë. E tanë shok një herë, a baba, çfarë jetë. Më falni për fjalorin. Sa liru kë, është shumë mirë është. Se di Alban për zotën. O Gjiko! U për të maj follow Gjiko në Albanën. O Gjiko, shef në gjajnë e avokat mirë në Gjermani hacker. Prit, ma këthe follow, ma që numrin privat, edhe Albanin Albana. Na do është hacker. Në Gjermani ke video i të fort aty. Po çfarë telefonit? Ma që numrin Gjiko? Atëherë kur je më mirë, ma që... Në Anglia, bravo, kush e gjetë rastin, në mund të bëjë do. Shkruaj tash privat aty, okej, po. Sa ditë kemi në Elbir? Po ku di unë? O Alban, o lirove ti, herë unë herë ti. E, po ku di unë më sa po kam bo për po, ku di unë, si ka ka kjo me ditë unë sa po kam bo, atë shkoj heqin gjyqë. Nuk ka tel në Gjermani. Ja, ma Gjermania s'ka telefon, biles, ja ka e fut këtë, unë s'ka pas më korë në telefon në Gjermani, që do fol. Ajo, hiq në zot budallekun. Mm. E, po nuk ju kushton gjë me kënë pozitive, e kam për disa, për zotën, për mu, nuk më kushton gjë i fjalë e keqe që thuni ju, për disa se më shani, po problemi mos të treg, mos të bani djem kësi negative, po. Të i pa dokumente jetë lezetshme, marre për ju, jo për mu, për zotën. Mos e vërtni tonin, po vetëm tregoni. Ajo japim bu. Okej, kusha. Vetëm Kolë kam del Klajdi Kurti, po se si kam follow. Klajdi Kurti, Kolë Gjoka, Laçano Figure. Faleminderit, Bled, faleminderit krejt. A ke dalë në gjyq? Jo, vetëm atë konfirmimin e arrestit edhe tani shkojmë. Qa ma, ma beti të bosën për zotë e madhë. Ma ka prish shefin shumë. Klajdi ma ka prish shefin shumë. I natë para se më ra men, ma pa dhënë besën e zotit se s'ka me sha ma qunat. Nëse, Unë e kam thonë edhe e them me përsëris. Rrim shtremt e flasim drejt. Një burr, një mashkull vlen njëherë sa ka fjalën. Një ose një burr nuk e ma fjalën asë gjysore për mu vlen zero. Kësha familjen prej fjalë të dhonën, unë jam i gatshëm me bë kalu tonë jetën burr. Po nejse se kuptojnë vetë. Ku i mja si u. Aq më çmeni të ma mbyll live-in jon për duhan. Po hajde mos më të lan duhanin për TikTok. A është me ilaçe, jo, jo. O Behar, ku je kusho? Në kusha, të rritë zoti. Ora ma thene këtë gjokën, ma thene kolën. Kolën se me Klajdin nuk do me hi. Tu kushtë ai mrapa. Ka ka më shku mu? Kujdes sapunin. Ah, kuku për ty, pse pas ke përvoja me sapunin kusha? Zotën unë e beton dhe edhe kam bo burg në kohë shampos kusha, koha sapunit ka kenë 97 e poshtë. E ti pas ke vujt me sen të po. Unë kam bo burg në 2008 e këtej. Në 2008 e këtej ka po dalë shampoja, pjerdhin tanë, s'e kam vujt këtë pjesë shumë. Nëse po m'bje keq për ty. Po m'bje keq për ty. Dhe jem shpejt, t'rujt zoti. Duke qenë Kur del kusha, pes zotin e madh se di, po më shpejt i shoh. Nuk e di jo po t'jetë, sa më bo, do të më bo kusha. A me hi me kjajt, oj he, oj he. Afër jam, në që veni ti, se në Berlin për momentin, po do më lëvizin të ditë. Po s'kishte bilet për në Hamburg. E, ma therë një kotë gjokën, e. Thu një kotë gjokës për taroni. Thuj një kotë gjokës të për taroni. Shkoni krejt në 200 vetë të kotë gjokën. Se për zotën e djali mirë kula. Faleminderit zot, oj zoti, mjafton ideja. Mjafton një fjalë e mirë, për zotën s'është nevoja, për si qonë. Jo, nuk jam në Itali, kush në Gjermani. Që venit, një në Berlin, o burrë, për momentin jam në Berlin. Sela është në Hamburg. Sa i keq kam dalë, more, më duhet një iPhone, se rëpë shumë i shëmtu dalë me shumë. Jo, në Hamburg është Sela, kurse unë jam në Berlin. Ma them një kolën pak. Kolxhokën. Thu një kolës pretaroni. Deri sa më shpejt faleminderit. Prit. E kam një shok këtu. A kam çuna nga jugu i tonë? Qose ka shumë çuna nga jugu, po e thirri shok në dhomë tjetër me ju përshnet. Për shka je? Pa vetë se di e shak, hala s'e kam marrë vesh. Po ma thirrni pak, a kam çuna nga jugu? Ma bani një okej, krejt kush është për jugu, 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 dhe u thirri një çunë, derë si të dalë. Po televizori italisht ka Mediasetin, o se ma fiksove, o vlla. Thirre, thirre, prit. Hej, zot. Qa i shëmtut jam, mora. O Ervin. Ervin. O Ervini këtu? Kja ma Ervin. E, si thuhet gjermanisht, po sa harrova. Thirr Ervinin se të si va. Sa intriganta janë disa. Ervin. Sa intriganta jeni ju, moj. Alo. E, mos fol gjermanisht shqip. Jam lajmi, përshëndetje krejt çunat nuk shohin ty. Krejt çunat e jugut, do një çun të jugut. Do një çun të jugut. Ha, po fal si jugu, mos më fal si Dukagjin tani. Që po lajm të po. A do me dal? Jo, bu. Ha, s'e shohin, ha. Përshëndetje jugor shehe. Përshëndetje çuna. Na, vute më në vën. Ciao, ciao, ta, natën çak. Çfarë po bën? Se po më përrim. Okej. Hajde, po jam live, jam live. Po marr Kërkoj Irë më Muça të hyn live. Ë? Kërkoj Irë më Muça hyn live. Kush është Irma Muça? A gjinja të gjinja. O, shok, jam i martu me djalë vendor, mo në heker, nuk jam unë rrugaç. Më përshëndes unë më buar. Na, do me përshëndet ti përshëndete. Ço heker. Hmm? Hmm, heker. Jo kam thonë në çunat, çunat e jugut janë zgjuar. 2 minuta në live, përshëndetje shoqë i dashur neve. Prapë e zuni një femër. Shumë i shkon thekë.